Kam qenë një ditë mrekullueshme. Ke punu shumë për këtë ditë. Ke me majt gjatë në mend. Po e di. Por po shpresoja se... Oh, Dardani është shumë nga zlyer. Kjo është një ditë veçantë për ju të dy. Krenuar për të gjithë qytetin e Rahovecit. Edhe njëherë na dëshmohet kontributi i vlefshëm i Stone Castle në komunën tonë. Stone Castle ka ngritur reputacionin ndërkombëtar të Kosovës me hapa të sigurt vazhdimisht. Për këtë herë ka arritur kulmin, duke fituar medaljen e art prestigjioze në vlerësimin ndërkombëtar të verës.